I dërguari kancelares Gjermane Merkel, David McAllister dhe raporteri për Shqipëri në Parlamentin Europian Fleckenstein nuk arritën të afrojnë drejt kompromisit. Liderët politik shqiptar, Rama Meta e Basha, të gjithë ju drejtuan Pallatit të Kongreseve me shpresën e një zgjidhje. Veç negociatorve e liderve politik, bërritën edhe ambasadorët e Bashkimit Europian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe OSBE-s. Në dhëma të veçanta me negociatorët, palët qëndruan për rreth 50 minuta. I pari që u largua ishte kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ndërkohë që miqtë ndërkombëtar ishin ende në ambientet e Pallatit të Kongreseve. Nuk kanë nisur negociata, jemi në proces të takimeve dhe të bisedimeve me ndërmjetësit nga Bashkimi Evropian. Pak minuta më vonë dolën edhe dy bashkëkryetarët e koalicionit të majt, por pa bërë asnjë koment. Kemë shumë informacion nga Partia Demokratike. Mirupafshim. Nuk kam asnjë koment, faleminderit. A vazhdojnë negociatat? Në heshtje përcollën negociatat edhe dy eurodeputetët gjerman. Rreth orës 20:20 minuta, Ora News mësoi nga burimet besueshme se negociatat do dështuan dhe se majoranca bëri disa lëshime, por opozita nuk është rrequr nga kërkesa për qeveri teknike, gjë që nuk u pranua nga e majta. Është propozuar shtyrja e zgjedhjeve për një muaj dhe disa ndërhyrje në qeveri për të vendosur ministra teknik. Ilir Meta e ka pranuar plotësisht këtë propozim, konkretisht largimin e tre ministrave 3 muaj përpara zgjedhjeve dhe që ky model të kthehet në një praktikë të përhershme, por as kjo nuk është pranuar. Ndërsa Edi Rama as e ka pranuar dhe as e ka refuzuar, por ka nënvizuar se është gati të diskutojë një shtyrje të arsyeshme brenda kufirit të lejuar nga kodi zgjedhor, domethënë 30 qershori, me kushtin që gjithçka të fillojë nga votimi i vettingut. Është ofruar gjithashtu që zëvendës drejtorët e qarqeve të monitorojnë ditën e zgjedhjeve dhe të jenë të asistuar nga partnerët si nga PAMEKA dhe të tjerë. Opozitës i ofruar gjithashtu presidenti konsensual, por kreu i Partisë Demokratike Basha ka këmbgulur në një kryeministër teknik dhe votim elektronik. Më pas mund të merrte në konsiderat lëshimet e bëra nga majoranca. Pas dështimit të negociatave të ndërmjetësuara nga ndërkombëtarët, Basha zhvilloi një takim me ish kreun e Partisë Demokratike, Sali Berisha.